Përshëndetje, jam Lirem Kastroti, prej intervjisë jam e parë prej komunës Malishejës, prej vetlindjes tema dhe familjes time. Aktualisht luam për ujpestin e Hungarisë, por fillimet e Lirem Kastrotit në futbol ishin sikurse të secilit të ri. Ja kom lidhës me lujtë futbol në Katon, me shoqni, me shkollë, kështo. Pastaj kom shku në Itali me familja, atje ja kom lidhës futbolit serioz, jam regjistru me një shkollë. Kom pasë rezultate të mira, kom pasë edhe plot ekipe tjera tani që më kanë dashur, edhe kom vazhdu futbolin normale, kom marrë me seriozitet se a kanë ëndra jam e prej që më kanë i vogël, edhe kom thonë që prej që më kanë i vogël du me pasë ëndër me lutë futbol, me kanë futbolisti mire i madhë. Edhe nuk jam nalë kur, gjithmonë me punë, edhe kom arritë ku jam qëtash. Po nuk është hala kjo arritje madhe, se kam arritë hala ma shumë. Jum kohë mas pori herë sulmus, dhe tani mes fushorë, tani mbrojtje. Normal, para futbolit profesional ndrojnë nga përkrejtë pozitat, provojnë, por kër jam shku në Romë futbolin profesionist, më kanë qitë mbrojtja dhe gjithmonë kom pasë karjera të mbrojtë, si mbrojtë, po kom pasë privilegja dhe akon shumë knatësi dhe një sene shumë e madhe për mu me ushtru me ekipin e Romës, lojtarë si Sala, Totti, De Rossi, po për mua është lojtari më i madh Francesco Totti, me cilin jam ushtru, është një lojtar super fantastik, se s'mundesh me thonë kur gjo kesh për tonë, se vetëm karriera ti mundet me folë për tonë, sa në tjetër. Dhe është një ndjenjë shumë e madhe, se atë mësoj shumë sene, sidomos ne, onim që më ka një ri në atë moshën, hala ma i ri, kom mësu shumë sene për tina, se është edhe një njeri shumë i mirë dhe është shumë një kënaqësi e madhe, një sen e madhe me pa ushtrime për mua me ta. Deri më sot, Kastroti ka realizuar 4 paraqitje me kombëtarën A, me gjithse pati mundësi tjera, si dhe disa paraqitje për grup moshat e Shqipërisë, a i vendosi për Kosovën. Kom pas shonë sa në rritë për Italinë, po përshkak për jodhës temë, edhe normal në një më lejnë në Kosovë, edhe kom shku në herë mas pali ku nuk ka qenë Kosova halo futbol, jem shku për Shqipninë, pas taj si jo pranu në Kosova, jem këtuj për Kosovën me gjithë zemër, dhe po prapë jam shumë i knoqë me krejtë senet që kom bo në karjerë, dhe zgjede që kom borë në karjerë, dhe kësha bo në petë. Amo jam shumë i knaqë me lutë për Kosovë, për shtetin tem ku jam lindë, ku familja a lindë, ku është krejtë rrënjët e mija prej Kosovës. Dy gola dhe 27 paraqitje janë karakteristikat e Kastrotit prej momentit kër u transferua në kampionatin hungarez tek Ujpest. Po, jam të joni shumë mjerë në Ujpest, se para se me shku atë, kom pas ofertë të tjera, po ata jenë ka një pi klube, një një që më kanë dashë mas shumë të që kanë dashë me investu mu edhe që kanë besu në mu, edhe i falenderaj shumë, normal, edhe unë jo kom këthy me minutajtë të mija, me lojat të mija, jo kom këthy atë besim që kanë pas mua, atë investim që kanë banë mua, jo kam këthy dhe jam të ju këthy sepse onë është të nashku shumë mirë, së do mas vitin e kalum, këna pas rezultate shumë mirë, këna fitu kupën, kërë këmë jopë edhe gollë, nëne këna fitu kupën, minutën 110, a kanë shumë një sene e mirë e madhe për mua, dhe si vjetë është të nashku pak, jo shumë mirë, po besoj që këna me pas apet rezultate të mirë, këna mu këthy prap rezultate pozitive. Ishë është të rinojt gull, Kastrati, osa zetje dikë përcven, me kësërzi o vezet ishtë të zuj peshtë. Përveç sakrificës personale, suksesi lirimit lidhet në gosht edhe me kontributin e familjes të ti, frytet e të cilit tani më ka ardhur koha t'i vjelin.
Jo kom thonë tashi, që një vjetë, qështu një dy vjetë, jo kom thonë, ka nevoj me pushu, edhe pak me chill life, se kokush i këshyra ta tashi. Ëndra djaloshit nga Malisheva është Premier Liga. A i beson se i gjithë suksesi, përveç fotit, duhet të përcillet edhe me punë të palodhshme. Mesazhi jam është që masonalni kur me punu, ndjekni ëndrat, edhe punani se keni marrit këtë sanat me punë, edhe that's all.